Para disa ditëve, nëse e keni dëgjuar, ka qarkulluar një lajm se një arë toksike, e njohur ndryshe si ara e Hindit, në latinisht është Ailanthus altissima, ndodhet në Prishtinë edhe është duke shkaktuar dëme në ngufatjen dhe tharjen e llojeve autoktone të drurve, dëmtimin e shtëpive dhe objekteve të vjetra, asfaltit, por çka është më e rrezikshme dhe shëndetit të njerëzve, për shkak se lirohen materiale toksike, çlirohen materiale toksike. Ekspertët ngritën alarmin se ky bim duhet eliminuar tërësisht nga qyteti i bukur i Prishtinës. Ne sot kemi të ftuar në studio mjekun alternativ Ylli Meria për diskutuar jo vetëm për arën toksike që ndodhet në Kosovë, por edhe për bim të tjera të dëmshme që mund të ndodhen në Shqipëri, në një kohë kur sa herë shohim diçka jeshile të gjelbër, na vjen ta kpusim ta fusim të smoothie. Mirëmëngjes, doktor Ylli, mirë se vjen. Përshëndetje. Përshëndetje doktor, kënaqësi që ju kemi në studion tonë dhe besoj që jeni njohur me rastin e Kosovës me këtë arën e Hindit. Çfarë mendimi keni ju? Po sigurisht që edhe unë e dëgjova intervistën atyre 3 personave. Këtë pemë kisha të njohur që në momentin që unë dëgjova intervistën mendova që kjo bim është e pranishme dhe në Shqipëri dhe gjithsesi kisha vënë re, kisha parë, ishte identifikuar nga ana jon, por nuk kemi bërë atë punën e dur për shembull për sensibilizimin e njerëzve, pasi edhe aq kërcënuese neve nuk na është dukur. Ne shohim të gjitha këto pamje të cilat unë kam bërë pothuajse këtu në qytetin e Tiranës, në një shtitje që bëra unë që nga uzina Dinamo, rrotull disa ambasadave kështu. Dhe kjo bim është me të vërtet një bim që mund ta quajmë e egër, pavarësisht se futet në grupin e atyre bimeve të cilat origjinën e tyre nuk kanë Shqipërinë ose nuk kanë gadishullin e Ballkanit. Por origjina e tyre është nga vende të ndryshme, për shembull. Do të thënë është e ardhur në Shqipëri. Është e ardhur dhe kjo është e ardhur mendoj unë nga eksploruesit e ndryshëm të natyrës. Midis të tjerave ata kanë sjell në vendet e tyre edhe këtë lloj bime. Po sa rrezikshme është, doktor? Atëherë, kjo po ta shikojmë kështu, ka një gjethe që luhatet nga 45 cm deri në 75 cm. Ka një zhvillim, një rritje të vrullshme. Gjethja është tek pendore, që do të thotë në këtë bishtin e gjethësave janë të vendosura çiftet në të dy krahët, majtas djathtas dhe këtu në maj përfundon me një gjethe teke. Nuk është ara e Hindit, është bërë një nga tëreste ky emri, quhet aringa në shqip, aringa. Aringa. Ara e Hindit është një pemë tjetër. Ara e Hindit është një pemë tjetër dhe në kofshin botanik edhe ata punojnë si aty mezi presën që ara e Hindit të piqet ose ta vjelin dhe të konsumohen nga frutet e saja në mënyrë të përshpejtuar, pa u pjekur domethënë. Domethënë ara e Hindit është është tjetër pemë, ndërsa kjo është tjetër pemë. Nëse Ailanthus altissima është bime familjes Morubiace, atëherë kemi të bëjmë me i bim që nuk është e familjes Juglandium, që është futen këto arroret. Pra, nëse do të kishim për shembull Juglandium, pavarësisht specia, kemi të bëjmë me një familje tjetër. Nëse kemi të bëjmë me një familje siç është kjo, atëherë kjo është një familje tjetër, pavarësisht se janë si gjethet tek pendore. Atëherë mora këto gjethet. Kjo është familje me njollë në biografi. Është me njollë në biografi, po. Por nga një herë thuhet kështu që çdo e mirë ka një të keqe dhe çdo e keqe ka një të mirë. Pra, cilat janë të mirat e kësaj bime? Kjo glabëron molekulat të dioksidit të sqyfurit dhe të gazit karbonik. Pra, bën një pastrim të ajrit. Dhe kjo kryhet gjatë ditës. Pra, në pjesën e pasme, kjo bim, kjo gjethe ka gojzat. Gojzat janë në formën si të thuash, si të marrim 2 fasule, ti përmbysim kështu, ti vëmë përballë njëra tjetrës dhe kjo kryen atë frymarrjen e saj. Por në veprimin e rrezeve të diellit, në pjesën e sipërme, kjo kryen procesin e fotosintezës dhe përpunon këto lëndë inorganike që vijnë nga toka. Dhe njëkohësisht
ajo don këto rrezet e diellit plus gazin karbonik ose dioksidin e sqyfurit. Pra, na bën një të mirë tjetër. Rritet në toka shumë të varfra. Ndërsa në toka të Shqipëri. Jo, toka shqiptare është kuptova. shumë e pasur, është e shëndetshme. I jep një lulesë 10 deri në 20 cm, po ta shikojmë, kjo lulesa po sot ka filluar procesin e farzimit të saj. Prandaj është ngritur kështu? Po. Dhe këto tashin, unë i kërkova me shumë vëmendje ato bimt aty rrotull, mos ndoshta kishte zogj aty, mos ndoshta zogj t'i hanin këto fara dhe helmoheshin. Unë nuk vura re asgjë, vetëm vura re këtë gjë, që në parafërsi të trungjeve të saj, kjo lëshonte i thak që i themi neve, ose filizat të rinj. Dhe këto filiza, shiko çfarë zhvillimi ka bërë, që nga, mund të themi, që nga marsi dhe deri tashtin. Kjo ishte për lastarët e rinj. Po një bim e vogël, që mund të rritej tashi unë e gjeta gati 1 metër lartësi, mund të kishte një 30-40 gjethe të tilla, si kjo, që do të thotë kjo përpunon gjatë ditës një sasi të madhe të ajrit. Ndërsa pemët e mëdhaja, kuptohet që janë këto, që kanë edhe lulesat, përpunojnë ose pastrojnë, si të themi, gjatë ditës, sasira të mëdhaja të dioksidit të sqyfurit. Po doktor, a duhet kemi kujdes nga këto bim, a duhet kenë qytetarët kujdes mos ta prekin, apo mos ta afrohen, apo fëmijët mos luajnë me to? Sigurisht, unë i solla këtu në studio që të mos lodheshim shumë, që shikoj gjethen e ka kajtë gjatë, ku po i gjejmë është e dukshme, të gjithë mund ta shohin dhe ta fiksojnë. Pema është kjo, bimzat rreth tyre, që janë këto thithakët, është mirë që bashkia, për shembull, të mos lejoj që këto të përhapen. Unë e gjeta në, si thuash, ngjitur me themelin e një pallati. Aty nuk është mirë që të pritet, se mos na rrëzon pallatin, në asnjë mënyrë ato rrënjat ishin të shpërndara kështu në pjesën tjetër të lulishtes, por këto filizat e rinj që dalin, është e mira të pastrohen. Pra të lëm vetëm një trung dhe kurora pastaj le të ngrihet lart sa të duam neve. Shkon 20-25 deri në 30 metra. Tash si dëmtohen këto objektet monumentale, po ta quajmë kështu. Po. Kjo bim për shembull jeton 70-80 vite. Po më fal, ne nuk i prekim. Do të thënë, mirë mos i prekësh fare, ato le të bëjnë procesin e vet për nëse neve gabimërisht e prekim me dorë, nuk na ndodh asnjë gjë keqe. Pra, unë e preka. Doktori e preku dhe bëri shuk. E mora edhe para. Marr dhe mua, që po i ke ti tikim bashk. Jo, mos u trëm se. Pra, le ta vrasim dhe tash më thuaj çfarë arome ka gjethja. Pra, prishim. Njërë gjethe. Jo, erë kështu të ndyrë, në sensin plur, gjëra. Po, atëhere. E futa kot? Ne përmendëm, jo nuk ja fute kot, e tha tamam, pra përmendëm që kjo bim glabron nga ajri molekula të gazit karbonik dhe të dioksidit të sqyfurit. Dhe guzhina e bimës është gjethja, kjo e përpunon. Atëhere, duke qenë që ne do kalojmë në një restoran që gatuhet peshk, ato tenxheret dhe enë të guzhinës. A nuk do të vinë? A do të vinë era peshk? Hi dhe këtu, doktor? Sigurisht që do të vinë. Pra të mos mendojmë se kemi... Ti kishim thënë aty të bashkisë, ata pa mbaruar në fjalin janë njësha për të prerë pemë, do kishin hyrë me kokë. Pra, do kishin të bashkisë mund të bënin këtë gjë që këto filizat e rinj ti shkullin, jo, nëse neve bëjmë krasitje, ai sistemi rrënjor i kësaj është shumë rezistent, qëndron dhe përhapet në një vend tjetër. Duhet shkullur nga rrënja. Filizat e rinj që janë sidomos anë trotuarit, midis mureve, që unë pash plot të rastet të tilla, ose në këmbët e ndonjë ure që kishte plot, është mirë që filizat të pastrohen dhe të lihe ajo pema që ishte diku larg këmbës së urës. Se ajo për 50 vjet ajo është shkulur, mund ta shkuli urën. Okej, doktor, nëse ndonjë individ bie në kontakt me këtë lloj bime edhe i shkakton problematika në shëndet, çfarë duhet të bëj, çfarë i këshilloni? Po, menjëherë ai duhet të shplahet me ujë neftohet. Okej. Menjëherë. Kjo është puna e parë që duhet bëj. Puna e dytë, duhet që nëse kjo pemë ati i bën alergji,
ai mund t'ju thotë edhe shokëve të vet, për shkak që kujdes, është mirë që neve këtë mos ta prekim. Por si kjo ka plot bimë të tjera, që janë edhe helmuse, po janë edhe si bimë zbukurimi. Ato më të bukurat janë helmuset. E ke vënë? Më të bukurat janë helmuset. Pra, nuk mundet që ne të themi tashi që kjo është e dënuar me vdekje. Dakor, doktor, pasi edhe mund ta përmendim kështu, është një fakt shumë interesant. Mbreti të Spanjës në 1570-ën i bëjnë dhurat zhardokun e patates dhe i thonë është një frut, një rrënje e mrekullueshme, i perime e mrekullueshme. E merr ai, e mbjell dhe tashin i përgatisin supën e parë, se patatja lulzoi dhe bëri ato farat kështu si topsa të vegjël dhe me ato topsat bën supë ata. I bën një supë dhe kur filluan ta provonin supën e mrekullueshme nuk qe kështu. Të tërë filluan të rrudhin buzët, atëre u dha urdhri të shkulet, të shkatërrohet dhe të digjet. Patatja nga rrënja. I mblodhen kështu, krijuan stiva drush me damk patatja. I dogjën dhe patatet i shkulet dhe i hodhën për t'u djegur mbi këtë stiv drush. Dhe ju tha në shtarëve tash i hiri duhet të zhduket nga ara, domethënë edhe nga parcelat që është mbjell duhet të zhduket. Pa dashje njëri ushtar i futet gishti në një patate të nxehtë dhe ai fut gishtin në gojë si për ta ftohur kështu. Dhe provon. Ndërkohë ai shijon stop tha. Dal. E pas kemi kthyer. Ja pas kemi futur kësaj thash nën tokë tha. Ku i than shokët? Dhe ky mbushi një grusht me fara kështu, me zhardok patate shpjekur dhe po vraponte në drejtim të oborrit mbretëror për të thënë që ore kjo të mirat i ka nën tokë, jo mbi tokë. Në vërtet. Pra, për pak shpëtoi patatja. Për pak shpëtoi nga dënimi me vdekje. Okej, edhe kjo duhet të mbahet, mendoj unë, e kontrolluar dhe sidomos në përparqe kjo mund të vihet në ato pjesë ku nuk kryen dëme ose rreziqe për pastrimin e ajrit. Doktor, ju jeni mjek alternativ edhe në përstudie televizive dhe jo vetëm me qytetarët, gjithmonë jeni kujdesshëm për të dhënë këshillat e duhura në lidhje me shëndetin edhe me atë se si mund të kemi një jetesë më të mirë duke patur në konsiderat edhe këto mjekimet që vijnë kryesisht nga bima edhe nga miksimi i Po, ndërkohë më fal që të ndërpres. Meqense ishim te helmueset, kalojmë tek ato që ti po pyet me të drejtë dhe njerëzit duan dinë bimët e mira, ato që duhet i konsumojmë, po tek ato helmuese që gjenden në Tiranë, ku gjenden këto? Që ta mbyllim këtë pjesën e helmimit. Për shembull, edhe Leandro është bimë helmuese, është bimë toksike, por është bimë zbukurimi sepse gjendet në Tiranë. Gjithandej. Ke bërë një listë të zezë. Ne po pra, ti fusim gjitha këto. Kjo ka veti që lulëzon për shembull për një periudhë kohe të gjatë. Nuk ka nevojë për vaditje, nuk do kushte specifike për shembull që ti qëndrosh pothuajse në kokë me ujë me plehra kimike e kështu me radhë. Ajo e shfrytëzon tokën në maksimum, është e bukur, por nuk duhet që ajo të përdoret as për çajr, as për trajtime të ndryshme. Ndërsa arringa që neve kemi këtu në Kinë përdoret për këto problemet e parazitëve në zor, ndoshta fale dhe pranisë së këtij dioksidit të squfrit që ndodhet në përgjethe. Jo se njerëzit duhen të kalojnë rrugës çat shohin ta shkulin e ta provojnë, por gjithsesi është mirë të dinë. Po, sigurisht po. Okej, në rregull. Tani kalojmë tek ajo që ai Ori po pyeste. Unë po pyesja për bimet e mira, ato që na duhet të konsumojmë. Ato që duhet i konsumojmë, ato që sidomos në këtë periudhë ku edhe pandemia e ka bërë të vetën, stresi është disi më i lartë, po temperaturat janë të larta, mund të na bënte mirë që ta kishim konsiderat sa i takon imunitetit edhe një shëndeti më të mirë. Po, sigurisht, atëherë mund të përmendi dy rrënja bimësh, të cilat janë shumë të shëndetshme, shumë fuqizuese të sistemit ton imunitar. E para është kjo rrënja e sanzës, Gentiana lutea, e cila mund të përdoret që nga fëmijët e vegjël dhe deri tek më të rriturit. E dyta është rrënja e jamballit, glikorizja. Ne, nuk i kuptojmë dhe ishë mirë këto. Bimët kur i thani se po bëjmë kështu sikur po kuptohet, pra kjo bima e parë Gentiana ka marrë emrin e mbretit ton Gent për shkak se kur vinin ushtarët e tij në frontin e luftës ishin njerëz që nuk smureshin, nuk ishin kështu të dobët,
ishin me trupa shumë elastik dhe i kapnin, i pyesin, ore çfarë hani ju dhe çfarë pini? Rrënjën e parë që pim në mëngjes, thash kjo, tha një lugë kafe deri një lugë çaj. Dhe me këtë tha ne tërë ditën ndihemi të fuqishëm, zemra është e fortë dhe përballojmë gjithçka. Ku e gjejmë Gentianën? Gentiana gjendet në Shqipëri, pothuajse në pjesën veriore dhe verilindore. Okej. Është mirë që të përdoret ajo rrënja që merr një ngjyrë kafe të lehtë ashtu, është e mrekullueshme. Edhe pse është e mirë për shëndetin në mëngjes, një lugë. Sepse rrit shumë rezistencën e organizmit dhe fuqizon shumë punën e zemrës. Një lugë kafe është e mjaftueshme për fëmijët e vegjël, gjys lugë kafe është e mjaftueshme. Ndërsa jamballi është një bimë antiviral e fuqishme, pra janë provuar në laborator vetitë e kësaj bime, të cilat kjo shkatëronte zhvillimet e mëtejshme të viruseve të ndryshme edhe të bakterieve. Jamballi edhe në vendin tonë është përdorur vite më parë në monizëm, i jepte atë shijen e veçantë të asaj karamele zanës. Po kuptohet, ajo është përdorur shumë pak. Ndërsa për qëllimet që ne duhet ta përdorim, pra për rritje rezistence dhe si antivirale, edhe kjo përdoret 1 deri në 2 lugë kafe në ditë. Doktor, këto ishin dy gjëra që të gjithë mund t'i përdorin edhe mund t'i kenë në shtëpi dhe mund t'i bëjnë pjesë të rutinës së tyre, nuk i kushton asgjë. Po për të gjithë ata që e kanë në dëshirën e tyre, në kujdesin e tyre dhe ja kanë parë hajrin dhe benefitet në një farë mënyrë e mjekimit disi më popullor, do të thoya me bimë të mira, çfarë mund t'i këshillojmë që të kenë kujdes nëse miksojnë ndonjë bimë ose mund të bëjnë ndonjë gabim? Flasim për gjëra normale dhe që mund t'i bëjmë të gjithë. Nga ato miksimet që mund ta bëjnë që njëra i heq vetit tjetrës edhe mund të shkaktojë edhe toksina që s'na duan. Po, ka edhe bimë që mund të krijojnë përplasje me njëra tjetrën. Dhe ata persona që krijojnë këto çajrat bimore, këto miksimet, i veçojnë që në momentin e parë, pra nuk i përzihen me njëra tjetrën. Ndërsa nëse do të marrim ndonjë individ, për shembull, që mund të pijë një çaj, unë për shembull e kam zakon që çajrat i bëj mikser dhe s'ka asnjë të keqe. Mjafton që të përzijejnë për shembull lule dhe gjethe, që të kenë afërsisht të njëjtën temperaturë vlimi, që të ketë të njëjtin kusht teknik për shembull të ruajtjes së saj, që do të thotë unë përgatis një çaj dhe ky çaj nuk më oksidohet, për shembull për një kohë, po ta quajmë 24 orë, nuk thartohet, nuk fermentohet e kështu. Pasi po të marrim po e quajmë petat e arrës, që ato kanë jod, gjethja e arrës që ka jod, mund të na oksidohet shumë shpejt. E njerëzit nuk e dinë këtë. Dhe ti nuk pi më jod të pastër, sigurisht në sasira shumë të limituara, por dhe këtë që merr oksid, që është i pavlefshëm për organizmin. Ndërsa nëse do të përzijem për shembull një lule që është delikate, e brishte kështu që do e përvlojmë, po e quajmë me pak ujë, me një rrënjë bime, po nuk shkojnë me njëra tjetrën, sepse ajo rrënja do 3-4-5 minuta që të vloj. E ndërkohë vlerat kimike të lules kanë mbaruar, nëse ne do ta zgjidhim. Sa koketi ori që përzihen çdo lloj gjë në çaj? Jo, tash çajrat me një tjetër përzihen çdo lloj gjë në çaj. Jo, dëshet. Më pëlqen që të miksoj aromat dhe shijet në çajrat. Po, dhe kjo është shumë e mirë. Kuptoj, ka lidhje me zhvillimet e fundit apo jo? Ja. Doktor, kemi të kaluar fare me 2 minuta në fakt, jo dha shumë. Po ishte kënaqësi të dëgjoj, e para dham këshilla, jo çdo gjë që shihet me sy, vetëm se është jeshile është gjë e mirë, detyrimisht. Dhe dyta, me këto këshillat e fundit për të qëndruar edhe të hidratuar, po edhe për të konsumuar gjëra që janë të mira, sidomos në këtë periudhë ku trupi ka shumë nevojë. Merakje, të mos ikësh nga kjo studio me kokën brapa. Nuk e. Jo. Okej, në rregull. Na vjen shumë mirë. Të falenderojmë që ishe këtu mëngjes me ne. Tani unë e preka bimën, ti do duhesh të rish edhe pas intervistës një 20 minuta vërdall, se mos më dot gjë. Asgjë keq. Kemi përgatitur. Po të kur tikesh dhe i marrësh me vete këto bimët e lëmuese të lutem. Patjetër, po. Gjithë të mirë. E ftoj për ato edhe ndërkohë edhe po edhe ja. Jo, unë them ti mbaj këtu se ku i dihet, nuk i dihet. Po ftuarit që kemi i duam. Po të kishte qenë një ditë tjetër. Kolegët. Ti kishim lënë këtu.